Se duke i ndarua, duke i rastruktua, shërbej gjeneratave duhet t'ju tregoj qartë si këtu në këtë shkollë rinis në zëndzve se lirin nuk në ka falë askush, se lirin e kemi fituar me përpjekje pareshtra, e kemi fituar me lufra,
në se cilën periud kohore të historisë që sot ndërrojnë dhe respektojnë dhe që të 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 Ola ta që kanë popu, ola ta që nuk alëgohë dhe nuk alëgohë që përgjërë të njërë të njërë të njërë që lukëta dhe atërë të njërë që njërë të njërë të njërë e se cilë të se njërin për i sotë të qërë. Kur i kujtojnë të randit, të shmurë, të lukëta, në shka shemë në vjenë në dërmën Kosova para i të njërë, ku ishim, ishim të rëbrua, ishim të kushtuar, dhe duaj sakrifica të qenë diria që ndryshme. Dhe falë rënjës se dëshmurve, falë rënjës se martirëve dhe viktimave që janë pjesë, janë lirë e jona, sot kjo liria është e që ndryshme. Duhet të cikon që edhe sot, pas ka që vitesh, pas të fundimit të luftës së UÇK-s, dhe të erë ju drejtuame dhe kemi arsit jona, edhe sot në momente atate cilët e femeluan, atate cilët e ogeqen dhe e partën të dhjumë të sukët dhe shumë shukë të tyre, pra Shemë Faqët, Andrëvesin, Jakub Krasniqi, Recep Selimi, dhe të tjere pa drejtësisht gjinden me hapë, ga një gjukate me antë,